Sikur se thash i pranishëm është dhe kryeministri shqiptar Edi Rama. Qasjen e Edi Ramës kundrejt Albin Kurtit, shihni një afërsi të tyre në këtë takim në Shkup. Kujtojmë që në Shqipëri dhe në një ndeshje futbolli ishin larg njëri tjetrit, njëri në kat parë, tjetri njëri në kat lart, tjetri në një kat më poshtë, nuk u bën bashk. Në Shkup do të shërbejë Shkupi, le të themi kryeqyteti i vendit fqinj për t'i bashkuar të dy kryeministrat? Unë mendoj që të bësh një shpjegim ose analizë për kryeministrin tonë është pak e vështirë. Ai është shumë original. Duhet të themi që ai ka personalizuar dhe politikën e jashtme si gjithë shtetin tonë dhe në shumë raste është i paparashikueshëm. Por ngjarjet e fundit, kompromentimi i Vučićit, sidomos me ngjarjen e Banskës, kompromentimi i Vučićit me mos dashjen dhe pranimin e planit franko-gjerman dhe vendosjen e sankcioneve, ku këtu bëjmë një parantezë që vetë kryeministri shqiptar në gjithë samitet ndërkombëtare ka trokitur dhe ka përkrahur Vučićin, mendoj që ai e ka kompromentuar edhe lidhjen e tij Vučić Rama në sy të komunitetit ndërkombëtar. Prandaj mendoj që në takimin e arshëm të datës 22, ai do të luajë të paktën pjesën që të jetë më kordial, më i përzëmërt me Kurtin, të mbajë një distancë me Vučićin, por nuk dihet se sa është, sepse ne kemi qenë edhe kemi analizuar edhe në mënyrë të abiqme se si u shkëput brenda një nate nga Ballkani i hapur që tha që ka mbaruar gjitha, dhe në konferencën para vitit të ri tha kush tha që ka mbaruar, ne do të vazhdojmë, kam dhënë konferencë shtypi për atë panajirin e verave. Edhe një herë nuk kërkoj dhe një herë do të apranoja diçka të tillë. Po, edhe gjithmonë e bën atë sepse vetë është në karakterin e autokratëve edhe të regjimeve të tilla të cilët asnjëherë nuk mund pranojnë që të jenë transparent para popullit edhe organizatave të tjera. Domethënë, procesi i integrimit të Ballkanit Perëndimor është shumë e vështirë dhe vështirësia nuk është nga mos dëshira e popujt. Popujt duan këtë integrim sepse e kanë në mënyrë jetike edhe të lidhen me Perëndimin. Në fakt janë regjimet që nuk e duan këtë gjë. E qartë. Ambasador, unë ju falenderoj shumë që ishit në A2 CNN për këtë intervistë. Faleminderit që ndatë me në opinionet tuaja. Faleminderit ju.